الحمد لله ثم الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ونصلي ونسلم على أشرف خلق الله محمد ابن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. فالندريمت ذا أذريمت يدديكوين مدنيس اللهت i cili është një dhe përveçti tjetër s'ka, atë e falemdrojmë dhe prej ti falje dhe ndim kërkojmë. Prej Rabbul Aleminit kërkojmë Gjennetul Firdausin, Allahu nasip në baft. Prej Rabbul Aleminit kërkojmë që Allahu të naruan nga zjarë mi gjehnemit dhe të naban nasip shefatin e pengamberit. I qëjmë salata dhe salame pengamberit sallallahu aleyhi vësallem, familjes ti, shokve ti, dhe gjithë besimtarve që ndjekin rrugën e islamit deri në ditën e kiametit. Besimtarët pranishëm në këtë ditë të nxehtë gjymaje, e lusim madhnin Allahut që Allahut na falë neve gjynohet, edhe gjithë muslimanve kudo që të jenë, dhe Allahut na mëshiron me rahmetin e ti. Mesazhi i kësaj hutbes së sodit është, nuk ndërtohet raportin në tokë, në mesin e njerëzve, deri sa njerëzit nuk e regulojnë raportin me Allahun e arshit, Zotin e qiejve, edhe të tokës. Muadh ibn Jebeli, radiallahu anhu, një sahabi i veçantë, një burë shumë i madhë, një ditë prej ditëve Resulullah sallallahu alaihi wasallam në ndeje i tha, o Muadh, a e din cila është detyra e robërve ndaj Allahut, dhe cila është që Allah ja ka bë obligim vetit ndaj robërve? Në të haki i insanit, karshi Allahut, dhe obligu e shmëria që ja ka obligu vetë vetin, se Allah nëse ne obligojnë, po aja ka bë obligim vetë vetit, një obligim karshi robërve. Pse e kam zgjedhë këtë hadith sot? Shumë gjematli thojnë, hoqë, folë për hakin e punëtorit, hakin e nanës, hakin e babës, hakin e kojshijes, hakin e vllaznies, nuk rregullohet raporti shoqëror as haki insanit mes insanit derisa ti nuk e ke rregulluar raportin me Rabbul Aleminin. Ti mund të folësh për hakin e kojshijes, po ti që i ban zollum kojshijes, ti nuk e njeh Zotin që ç'duhet. Ti nuk e respekton nan bab, nuk e kryen hakin ndaj nanës edhe babës, ti nuk e njeh Zotin që ç'duhet. Prandaj ky nënvlerësim ose kjo mos respektimi hakeve ndaj krijesave që e kemi obligim që na ka obligu Allahu është mungesa hinore e lidhjes dhe hakut ndaj Rabbul Aleminit që një numër i madh i besimtarve largohen prej hakut të Allahut. Prandaj ai që ka e kryen obligimet, hakun karshi Zotit, Allahu me automatizëm ja mundson me kry edhe obligimet dhe haket karshi insanit. Ja Muad, e të dri ma hakku Allahi ala l'ibad dhe ma hakku l'ibadi ala Allah, i tha, o Muad, a e din që ka është haki insanit karshi Rabbul Aleminit? Muad ibn Jebeli tha, Allahu wa Rasuluhu alam, tha, Allahi dhe pengamberi e din. I tha, Rasulullah a.s. tha, haki insanit karshi Rabbul Aleminit është me madhnu Zotin që është një dhe që kiti ibadetet dhe Zotit ja dedikojna. O en la ju shiriku bihi sheja, edhe mës t'i bëjmë shirkë Zotit, or t'a kri Allahot. E tha, a e din qka është haki insan, Allah i t'karshi insanit që ja ka obligu Allahu vetit? I tha, pengamberi sallallalli vësallem, Allahu ja ka bo obligim vetë vetit, ndaj robërve që e madhnojnë Allahot dhe nuk i bëjmë shirkë Allahot, me fut në gjennet dhe mës me bo azab, Allah i nasip në boftë. Kjo është fitorja e madhe dhe lidhshmëria Muadh ibn Jebelit me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ishte një mesazh shumë hynor. Nëse besimtari e madhron Zotin dhe nuk i bën shirk Allahut, Allahu ja bën haram zjarmin e xhehenemit dhe ja bën nasip xhenetin, Allahu nasip na bëft. Çka do të thonë fjala mi bëj ibadet Allahut? Termi ibadet është term që përfshin çdo urdhën që na ka urdhëruar Allahu, është ibadet që e kemi obligim. Siç është namazi xhumas, peskot namazit, agjerimi, haxhi, zekati dhe urdhnat e tjera. Prandaj kit këto janë kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin.
Namazi, kurbani, jeta, vdekja dhe çdo ibadet që e bën, tjen lillahi rabbil alamin, veç për Allahun dhe na kit ibadetet ja dedikojna Allahut. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kjo është hadithi kutsi, veprat më e mirë dhe më e dashur te Allahu që e bën robi që afrohet afër Allahut është kryerja e farzeve. Vallahun e du Allahin, ai kryen 5 kot namazet ja ti se don Allahin. Dëshmia e dashurisë dhe bindjes dhe ibadetit karshi Allahit është kryerja e farzeve. S'po flasim për muslimanët e Bajramit dhe Xhumas. Ina të fal për një lidhshmëri me Allahun. Çdo rregullim shoqëror është mungesa e lidhjes me Allahun. Prandaj transmeton Buhariu në këtë hadithi kutsi është se njeriu i afrohet Allahut nëpërmjet kryerjeve të farzeve. Dhe kemi shumë lloje të ibadeteve, cilat ibadete ka prioritete të ibadeteve. Vallahu ne shkojmë haxh. Haxhi është kushti i pestë i Islamit. E para është shahadeti, e dyta është namazi, e treta është Ramazani, e katërta është zeqati, edhe në farze ka prioritetet cilit janë prioritetet më të para. Vallahu ne jap zeqatin, a fal 5 kot namazit, ti elhamdullah që jap zeqatin. Prioriteti është ty namazi që ti në vepra më të mira. Prandaj lidhja me Allah është dëshmi e besimit dhe e tauhidit në njohurinë e Allahut subhanahu wa taala. Prandaj llojet e adhurimeve janë shumëta, ulemaja kanë përmend, është lutja, ofriga, është shpresa, është mbështetja në Allahun ashtu më radh. Të ndershëm xhamat, pasi që ne jemi në sezonën e verës, dhe kemi shumë lloje të ibadeteve dhe po kemi edhe shumë lloje të sprovave dhe të sfidave. Një prej shumë ajeteve, Allahu përmend libasut takwa, teshën e devotshmërisë. Sot me dalim çarshin ton, mi pa motra dhe nanat tona, naudhu billah, trupat e tyre janë më shumë të zhveshur se të veshur. Allahu përdo të libasut takua, ajo qka e vesh petku në devot shmërijes, zemrën me takualëk, e vesh edhe trupin me teshen e takualëkit, ndërsa ajo qka e gjvesh zemrën dhe shpirtin e saj, nuk e beson ashtu si që meriton Allahu dhe urnat e Zotit, që Allahu të ka thonë mu vesh, atër ti nuk e ke kuptu urnin e Zotit. Prandaj, në sezon të verës ku ka shumë fitne, ne kemi nevojën më të madhe me kry obligimin ton kërshi madhnisë Allahut. Me kry obligimet kërshi Zotit. E prandaj gradualisht çdo veprim i harameve të largon nga raporti i Zotit dhe nga haku që ne t'i japim hakin Allahit. E kur një nuk jep hakin Allahut, as Allahi nuk t'i jep hakun ty, po ti e meriton atë çka e ke vepruar në dynjë. Allahu nuk don me ndëshku robin i cili e madhron Zotin, edhe i largohet shirkut, edhe i largohet harameve, e lakuritësijës, e punëve të shumtume, ndërsa Allah e fut në xhennet ai i cili ka frikë Allahun edhe verës edhe dimnit. Edhe në Ramazan dhe jashtë Ramazanit, edhe në Xhumë dhe jashtë Xhumës, prandaj porosia e fundit është dobi te këtij hadithi është që ne ta lidhim raportin ton me tauhid, me besimin e Zotit dhe me adhurimet ndaj madhnisë Allahut dhe mos i bëjmë shirk Allahut. E dyta, pse? Se nëse dojna fitoren që Allahu mos na bën azap në ditën e Kiametit, por mos na bën azap edhe në këtë dynjë, atëherë ne ti nënshtrohemi Allahut me urnat e tij dhe me porositë e pejgamberit alayhis salam dhe mesazhi i fundit i hadithit është afërsia e afërt e pejgamberit me Muadh ibn Jebelin ose me sahabët. Dhe mësimet e Resulullah ndaj sahabëve që në përmjet Muadh ibn Jebelit e mësojmë ne vetë vetën sot se si t'i largohemi veprave të kota dhe t'i afrohemi ibadeteve të mira. E lusim Zotin e madh që Allahu t'na ban që ne të rregullojmë raportin me Allahun Zotin e Arshit, që Allah të na mundëson të regulojmë raportin me shëqërijën tonë. E lusim Zotin e madhë në këtë ditë gjumaj, Allah të na falë gjunaje tona, Allah të na ngritë vedijën, të kuptojmë hakun hak dhe të ndjekim atë, edhe të kuptojmë batilin, pavërtetën si të pavërtetë dhe të argojmë nga ja. E lusë Zotin e madhë që Allah të na mëshiran me rahmetin e ti dhe të na banë nasib shefatin e pengamerit dhe të na banë ban nasib të jemi prej banorëve të gjennetit. E kulu qauli hadha, wa astaghfirullahi li wa lakum li sa'il muslimin, fa astaghfiruhu innahu هو الغفور الرحيم